zonja Selveta e patë të radhën ju, apo ju zonja Shemsie? Ne kom tri këtu, si duket, une e kom radhën. Zonja Shemsie, kush e paska? Apo zonja Selveta? Se pykja ishte një thërmu. Sa je falenderuse, pykjet e mija matë mirat. Sa je falenderuse, për shka do qoftë që të ndodhë njetë, për një të mirë që të dikush ta bëmë, për një të mirë. Kam për çka me fol shumë për falënderimin e jetës, sepse jeta më ka sfidu shumë, po të njëjtën kohë kam pas edhe momente të caktuara që unë ndjena shumë falënderuese prej Zotit dhe jetës që kam pas. Kështu jam falënderuese për fëmijët që i kam shumë të mirë, të suksesshëm, punën që e baj dhe nga komuniteti që punoj, kam një mike që i kam ndihmuar për ndërtimin e shtëpisë, edhe aty jam edhe falënderuese që kam pas. Domthonë e një veten shumë mirë. Në aspektin asaj që i kom dimu asaj gruja. Të plëtson, një platform e të plëtson. Po, plëtson shumë. Keni radhën ju? Tash. I shola prej bjen një pytje e mizë e Selvetse. Jo, të mira kanë qenë, të mira. Po, të veç të mija, të mija, jo, kur t'i ledzoj të mija, kur pëlqenë shumë. Si të largohemi nga persona toksik? Ha, hajde, tash. Na të rego se është smundje virale, është kronike vëvdokët. Në gjo, me kohë, me informacionet shumë ta që kemi edhe në për rjetët sociale, kemi fillu shumica e njerëz me kuptu se egzistoj njerëz nga të cilët duhet me u largu domës dëshmërështë. Për shkak se ajo energjia negative e ty në ndikon drejt për drejt në aspektin emocional, në ndjenja tona, edhe mënyra si me u largu është letë, por pa e lëndu atë person, pa mbarësish që është person i tilë, mund të lëndohet, e ne, kur nuk dojmë të lëndojmë dikën, dhe jemi ashtot të formulume, e bojmë njërën shumë të që largojme nga dalë, jo me refuzu, jo me i thonjë jo vazhdimisht, por në njërë të heshtën, duhet... Dalë nga dalë, po. Dalë nga dalë, duhet largojme për shkak se, me të vërtit, kjo situata ndështa që përmena dhe maheret në mirëqenja sociale, ka zhvillu egoizmin të i maset e njerëzit, dhe është shumë e quditshme, sa shumë jemi bua egoist, sa shumë dojmë veç për veti, sa shumë dojmë mos me nda asë gjëme me të tjerët, plus me pas mëri nga rezultatet e tjetërit, për kundra zi që është ajo që ne gëzohemi për rezultatet e tjetërit, nuk është që i bojmë ndirë ati, po i bojmë ndirë vetës. Përshkak se ne, energjia jonë pozitive rritët të këne, dhe atëherë kur ajo rritët të këne, ne jemi vazhdimisht lumtur, pa qare duhet jemi të lumtur, dhe a kjo unë e kam provu vetë në vetën teme, edhe besoj që aj që e provën, aj ka me u vërtetu, ka me pa që sado që është me energji pozitive, absolut nuk me ndëm për të tjerët keq, kjo është e mira që ne jemi shpirtrisht mirë, jemi në poq me vetë vetën, pa më vërstisht tjera veqë në rëthuj.